Një konflikt I nisur mes fqinjve I mori jetën një 50 vjeçari në Dibër. Viktima është Gjetan Konesha. Ai dyshohet se u qellua me Kalashnikov nga dy vëllezërit Muhammed dhe Altin Mera, 30 dhe 42 vjeç pas një debati që pati me këta të fundit. Ngjarja e rëndë ndodhi në fshatin Luzni gjatë paradites, ndërsa 50 vjeçari ndëroi jetën në spital pasi nuk mundi dot të umbijetoj plagëve. Pas krimit, dy vëllezërit u larguan me shpejtësi drejt pyllit, por njëri prej tyre u arrestua nga policia. Në pranga përfundoi Muhammed Mera, ndërsa gjatë kontrolleve të ushtruara në zonë u gjet edhe një armë zjarri tip Kalashnikov, e cila dyshohet se u përdor nga autorët e dyshuar. Ndërkohë, vijon ndjekja dhe krehja e zonës për kapjen e 42 vjeçarit Altin Mera. Shkak për vrasjen dyshohet se u bë një konflikt pronësie mes viktimës dhe dy vëllezërve.